Eduarda Molina është vetëm 13 vjeç, por që me talentin e saj po premton shumë në muzikën vendore. Unë jam Eduarda Molina, jam 13 vjeçe, në klasën e 8, vinë nga fshatë Rigjev, pra se pare ja kum fillu më marrë me kuvira në Instagram, pastaj e kum bo një kong me Gramuzin. Konga është e lancu me YouTube, pra që quhet Nuk e mungu. Pra tekstin fillimisht e ka shkru Gramuzi, u kon ideja e ti komplet, kurse për zhanër më pëlqen me kënu edhe në qëtë zhanër, po edhe në zhanër tjera. Si këngëtor pra pëlqy me këm Dënjetën, që është Dënjeta Molina. Për bashkëpunim nuk besoj që kësha mujt me bo me ta, po se di. Eduarda fillimisht kishte filluar muziken me kovera të ndryshëm, derisa kishte përkrahjen nga familja e me pasë dhe nga shoqëria. Pra, unë me muzikë e mirë na që 4 vjetë, si që thashtë edhe maret me kovera e kom fillu. Pastaj kena bo dhe kongën, u kon teksti shkrum prej shkum bimit, edhe ja ka fillu me bo kovera, e kom bo një si kover prej tina, që me tekst tina, pasta ju konë ma e pëlqyma prej publikut. Së shpeti ajo dhe të sjellë dhe këngën e saj të ri, e cila ka një veçanti dhe rëndësi të madhe për të. Kënga dytë pra kam u konë shumë ma e veçan për mu, se është kënga por cilin kam e bo vetë dhe kam e bo kënga ma profesionale. Eduarda falenderon të gjithë ata që i ndihmuan në fillimet e saj dhe mbështesin duke u premtuar se do të vazhdoj të bëj punë të mira edhe në vazhdim. E kam prit pro shumë mirë edhe veç më kanë shty, më kanë jo përkraje shumë edhe më kanë shty për me bo edhe kënë kjera. Si fillimisht, pra i falenderoj gjithë përkrasit e mi edhe besoj që në tardhmen kam i bo krenar me kënë që kam i bo edhe shpesoj që kam më mbështet dhe në fund. Duke e ditur që kjo është vetëm projekti i parë i saj, tek Eduarda vërejtëm një dashurit e madhe ndaj muzikës, gjë nga e cila priten edhe shumë suksese në të ardhmen. Nismën si të qeli të rën krejt probleme të hën, e ti po iksi ndër, unë po të një ku me e rën, me shprejse më s'po prekëm, po për pjekëm her pas here, po këtë edhe kësaj here, kur se thot një fjallë për neve, sa ishim t'lum të bashku, si na ke goja tjerve, e t'arsillëm i t'humbur gjoja, se s'kishe farlere.